dhe fluksit, padyshim të... Por, sot ke fshatra cilat padyshim janë pa rrugë, sepse një arsye që të rinjt po ikin sot nga fshati është pjesa e rrugës. Nuk investojnë dot në ferma apo në shërbimet e tjera. Shërbimi shëndetësor është i pjesshëm. Që thot, unë kam qenë në fshatrat Donofros, Berat, Divjak edhe Mëtej, ku shërbimi i ambulancës ishte i pjesshëm, që do thot vini me orare caktuara apo me ditë të caktuara mjekët. Shkollat janë të pjesshme ose nuk funksionojnë. Për shembull, në fshatin Donofros të Beratit, një shkollë 9 vjeçare, 2 katëshe, 5 vite e mbyllur, për shkak të një krisje plasëritje degradimit të shkollës, se për 5 vite fëmijët e fshatit mësonin tek lokali i fshatit të ndara me perde, këtë pjesa e... Ja u që me video. Kështu që... Akoma, dhe e disa largë është nga rruga e asfaltit, që mund të lidhet ure Kulqit ose Beratit, nuk është më shumë se 30-20 minuta, pra nuk themi për fshatrat cilat janë të thepisur, të thella. Pra, ne shkuam me një automjet shumë të vogël, me tip shumë i aksesueshëm pra qytet. I aksesueshëm me një makinë të vogël. Pra, me një makinë të vogël, jo me xhipa afër stradës, ti mund të shkosh, dhe sot do gjesh në Donofros një mungesë shkolle dhe shërbimi. Ajo që më bën përshtypje është se s'po funksionojnë më as lajmsat, shkuesët. Nuk ka më shkuese? Ka, po nuk po shkon mirë Po pse nuk funksionojnë? Pse nuk funksionojnë? Se dikur ata kanë qenë kryefjala, domethënë kanë qenë njerëzit e preferuar të gjithë fisëve. Unë dala një ditë në Lushnjë dhe po bisedoja. Ti lajm. Kam bërë shumë krushie. Vërtet, kush e di sa kputç pas këti? Sa, na thoj pak të dëgjojmë. Jo, më fal, se ndërpreva. Tek familja Buritin jam 5 djem. Dhe mendo, unë jam martuar në 82-shin, 1982-shin mendoni, shumë vite para. Unë martuan të gjithë dhe vetëm njëri mbeti beqarë dhe më thot Vjerri, Ahman me dolis më gjete një nuse nga fshati, tha, ju të gjitha tha me përparë se shkolle nuse qyteti, ta gjejuni, thash, kisha ca miq në një fshat të Tiranës, nusja është bërgjyshe tashi, edhe i vajzë në halës unë e ka martuar. Sa ke martuar? Ka martu një 4-5 dhe më ka ecur shumë. Të ka ecur e pra? Po nuk kam dështuar. Nuk kam dështuar. Do më thënë e kenu hatjen. E kenu hatjen. Fiks gjendje civile. Ideja është që duhet të dish se si ti bësh bashkë. Është shumë e vërtet. Është përgjegjësi e madhe ajo. Ajo është përgjegjësi e madhe. Mund të hysh në konflikte dhe jo vetëm pastaj. Po jo, nuk kam dështuar dhe jam shumë krenare për këtë. Po ti e meriton më së miri pozicionin e punës që keni gjendje civile. Po, shiko, meqense jemi te gjendja civile, se nuk është vetëm puna tek martesat me djemtë e fshatit ose vajzat e fshatit, pra nuk është vetëm këtu çështja, po ka rënë numri martesave në tërësi. Pra, nuk është se njerëzit po zgjedhin më të martohen, duke qenë se zgjedhin të bëjnë karrierë ose zgjedhin që të bashkëjetojnë edhe mos të hyjnë fare ndarjeve të pasurive ose shumë e shumë çështjeve të tjera që duke hedhur atë firmën, atë kontratën e martesës, absolutisht që bravo, i ke si barr nga mbrapa për ata që i konsiderojnë si barr. Sepse për mua nuk konsiderohet si barr, po kjo është çështje tjetër diskutimi, po tashmë janë kam mosha të reja që vinë në gjendje civile për të martuar, apo janë mosha mbi 30, pra ku është ajo? Ka dhe mosha të reja, por ka më shumë që lindin fëmijë dhe janë të pa celebruar dhe vazhdon të ishi pa celebruar Armend Pire, se kemi këtu edhe ti, dhe fillojnë vështirësit sepse duhet dhe babaj, jo mbi emri babaj, se të regjistrohet të trungu nënës. Kesh kemi ngel, do më thënë, unë nisëm 1-2-3 herë, su bëmbar. Pa, hajde, mo djalë që të martoj unë ati, hajde. I bëri 6. Bëjë se të marton Doloreza direkt. Me procedura, po të martoj unë. Sepse është edhe ky problemi, pra. Më shumë është le themi neglizhenca e momentit. Nuk është se ka ne diçka që për shembull dhe unë dhe bashkëshortja, nuk është se kishim në një arsye të madhe, thjesht madje bëm gjithë pjesën e procedurave, shpërnguljen e familjes, ndarjen nga trungu, pozicionimin në Tiranë për të lehtësuar aksesin, domethënë, pra me një kontratë banimi. Dhe e gjitha ka shkuar, ka ngelur thjesht për të shkuar një ditë me 2 dëshmitarë që nuk kanë mbiemra tanë, edhe thjesht celebrojnë. Nuk ka problem, unë kam mbiemër tjetër. Tjetër Dolorezën e kemi këtu, të lutem mund të tracish. Kemi bërë dhe shpallje. Kemi bërë, se një vit mbieton shpallja. Ja, brenda jemi 6 muaj, më duket. Shiko, Armend, të thash tani, ne të dy jemi me mbiemra të ndryshëm. Dolorezën e kemi këtu si përfaqësuese, një telefon nuses edhe më lejon dhe mua të vi dëshmitare, kështu që pa merak. A mund të bëhet në studio për shembull kjo? Jo se më qaj goca. Dhe ishte shumë interesant. Bëhet edhe në studio.
Se shi bë. Unë ta kishim bërë se u kopsitëm. Jo, bëmë atletet më gojnë. Shiko, po ama me qenë se më kujtove këtë që hë sot hë nesër ose jemi nisur për të martuar e kështu, di që shumë çifte kanë ngelur pa u martuar gjatë tyre 5 ditëve të fundit se kishte rënë sistemi. Është e vërtetë?